Kyushta Mihaili, foshnja e parë që lindi në Shkup, edhe atë në minutën e parë të vitit të ri 2022. Vetëm një minutë më pas lindi një vajzë, të cilën e emëruan Teodora. Atë e veshën me rroba të kuqe babadimri. E sa po hynë në dhomë, ministri i shëndetësisë Zvenko Filipçe dhe stafi mjekësor për t'i vizituar, Teodora nisi si qaj. Për t'a qetësuar, Filipçe e mori në krah. Ministri uroi shëndet dhe suksese fëmijëve dhe informoi për gjendjen e tyre shëndetësore. Prvo to bebe rodino godinava e mashko bebe, četvrtovo semejstvo to Stošić na Suzana i na Goran. Posakujem da raste zdravo, da bide uspešno. Bebe ima 3 kg i 70 grama, ima 50 cm. Rodeno je vo prvata minuta веднаш после полнок, а во втората уште едно бебе е породено. Ова првото со спонтано породување, второто со цезареја и е женско бебе. 3 кг и 50 грама има исто така, 50 cm и е прво бебе на мајката Симона Петровска. На орën 5 të mëngjesit ka lindur edhe një lehon pozitive me COVID-19, e cila është e shtrirë në COVID Center. Edhe nëna edhe fushnja janë mirë, bëjnë të ditur nga klinika e ginekologjisë. Se se qini dhe ka godinat të keni bide odlična, si të deca porodeni posle polnok se dobri, включувајќи го и тоа бебе кое што утрово се роди во COVID Центарот, исто така и мајката е добра, спонтано породена и набрзо ќе замине дома. Për ndryshe lehona pozitive është pacientja e vetme e shtrirë në qendrën COVID të ginekologjisë, njoftoi drejtoresha e klinikës Viktoria Jovanovska. Foshnjat e para i vizitoi edhe kryetaria e qytetit të Shkupit Danela Arsovska.